Sot më shumë se kurdo herë tjetër duhet të ndahet një herë e mirë politika nga krimi. Çpun ka krimi të përcaktoj drejtora policie, gjithashtu drejtora spitali, madje të zgjedhi edhe deputet në kuvend. Kjo gjë duhet marri fund. Ne duhet të vendosim sot për veten tonë, për profesionistët, në mënyrë që askush mos guxoj më që të abuzoj me njerëzit, me qytetarët, me ata që çohen në mëngjes të punojnë dhe të ushqejnë fëmijët e tyre, të mos jenë me frikë dhe të jenë të ndershëm në punën që ata bëjnë. Kjo gjë duhet marri fund dhe për këtë ne kemi të gjithë faj dhe edhe ne kemi faj, sepse zgjedhim të flasim. Ne rrim në rehatin ton, ne dëgjojmë dhe komentojmë nga divani në shtëpin ton. Kjo gjë duhet të na trondisi të gjithve dhe të shkëpundi. Kjo gjë duhet marri fund një herë e mirë. Duhet të vendosim për veten ton, për fëmijët tan, o sot o kur. Kush presim ne të vit vendosi për ne? Presim që ta vinë të huajt, ne duhet vendosim, por që ta realizojmë këtë, ne duhet që të reagojmë të gjithë, duhet flasim edhe këtë e bëjmë vetëm me një mënyrë, duke e vrarë frikën, të gjithë duhet ta vrasim frikën, të gjithë! Vlezër e motra, sot jemi këtu sepse na ka detyruar krimi që të jemi këtu. Ne jemi sot këtu për faktin e thjeshtë se njëri nga ne ka humbur jetën në mënyrë tragjike dhe përveç se ka humbur jetën, nuk i njifet edhe forma se si humbi jetën. Prandaj ne kemi dalë sot dhe jemi bashkuar për të kërkuar drejtësi për Eglin, për të kërkuar drejtësi për Eglin që nesër të mos kemi një Egël tjetër, që nesër mos jetë ralla gjithë se cilit prej nesh, dhe ata të cilët paguhen me taksat tona të mos bashkëpunojnë me krimin dhe mos marrin urdhra nga krimi. Shqipëria sot mua më duket njësoj si Palermo e viteve 80-90. Akoma më keq, patjetër, edhe më keq. Në atë kohë sigurisht ne nga historia kemi mësuar që çdo gjë e komandonte krimi në Palermo. A mendoni se Shqipëria sot komandohet vërtet nga ky? Atëherë ky është vetë se ftyra e krimit. Prandaj, unë guxoj t'i them shporru, ti nuk meriton që qeverisë Shqipërinë. Ti meriton të shporosh një minutë më parë. Shporru! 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 Hapi rrugë që popullit vendos vetë se kush duhet ta qeverisë këtë vend. Hapi rrugë drejtësisë. Hapi rrugë spakut, hapi rrugë gjukatave të ndershme. Nuk mund të pretendojmë të kemi drejtësi sa kohë që drejtësia është marrë peng nga një qeveri e korruptuar, nga një qeveri që ka ardhur në pushtet me votat e krimit, nga një qeveri e cila ka bërë pakt me krimin. Ne sot mbështesim me gjitha pikat dhe me gjitha ato çfarë familja Proga ka kërkuar. Ne nuk heqim asnjë presje. Dhe nëse këto kërkesa nuk do të zbatohet,
unë jam i bindur që mbështetja juaj dhe atyre që na shikojnë sot nga televizori, sepse ishin skeptik, të dilnin edhe të bashkohenin këtu me ju, do të bashkohen një dit edhe më shumë se sa jemi sot. Unë do ju jap një mesazh të shkurtër. Era e parë që ndodhem këtu të protestoj kundër kësaj qeverie gangsterësh. E shikoni sa polic ka thirrë këtu. E shikoni këta që janë supozohet të na mbrojnë jetën. Supozohet të mbrojnë ligjin. Ju mendoni se ata kanë frikë nga prezenca jonë? Jo. Ata kanë frikë nga fjala jonë, ata kanë frikë nga kurajo jonë, ata kanë frikë nga jeta jonë. Dhe ai i thërret këtu për të mbrojtur kë, jo ne. Ai i thërret këtu për të mbrojtur atë zyrën e tij atje. Ai është thjesht një krye gangster. Gjysma e qeverisë së cilës është në burg dhe na drejton ne. Për maskara na drejton ne me gjysmën e qeverisë në burg. Dhe këta që na rrëfojnë këtu, mbrojnë ata atje, mbrojnë një gangster. Sepse Eglin, jam unë, je ti, është të gjithë ne. Janë dhe ata qytetarët që ndërkohë që ne vinim këtu për të protestuar për jetën, bënin seirë, duke arruar që nesër mund tjetë radha tyre. Dhe kush do flasi për ta? Do flasi ky? Do flasin këta policët? Mos harroni, këta kanë fëmijë për vete. Mund të jetë edhe fëmia e ti. Dhe ai nuk ka gojë ta ankohet, sepse dhe drejtori i ti. Dhe drejtori i ti. Edhe drejtori i këtyre këtu është një horr, është një morr që duhet t'i japi dorëheqjen, sepse kanë mbuluar krimin. Kjo nuk është drejtësia që duam ne. Sepse ky shtet gangster po na vret ne qytetarëve të ndershëm, ne qytetarëve që duam jetën, duam të punojmë dhe mbron gangot. Mbron gangot. Tregojnë basaleta në forume politike dhe na thonë ne mos bëni politik. Jo, ne jemi njerëzit që duam jetën, politikën dhe maskaralliqet i keni ju, mbajini për vete. Unë do t'i thoja këti kryeministri gangster, që të bëhet burr dhe të dali publikisht të thotë, sikur Egli ishte fëmijë e tij, do lejonte ky prokurorin, ose një prokurore leck, ose një gjyqtar leck, do i lejonte ky që të mbanin të njëjtin qëndrim që kanë mbarë për Eglin? Unë nuk besoj, por ne jemi të tjerë. Ne nuk jemi pjesë e shtetit të ti, sepse nuk jemi gangster. Duhet të jesh gangster që ky të të mbroj. Ne jemi popull, ne duam jetën, ne duam zhvillimin dhe duam ligjin. Prandaj ligji duhet të dënoj këta dhe këtë shtet gangster. Kaq kisha. Dashur miq, ne jemi këtu.